Ilir Meta e ka nisur të dielën me një paralajmërim dhe apel të fort ndaj qeverisë. Duke huazuar sloganin e famshëm të Somajtës në vitin 2009, presidenti ka kërkuar që të hapen listat ose të largohet Edi Rama. Çdo manovër mashtruese që u heq të drejtën qytetarëve të zgjedhin vetë edhe deputetët, siç u premtua, vetëm me qëllimin për të prishur në mënyrë të njëanshme marrëveshjen e 5-qershorit, do të ndëshkohet fort nga të gjithë qytetarët që prej 12 vitesh kërkojnë deputet dhe jo kukulla kryetarësh. Mos kini frikë nga hapja e listave, hapni listat ose largohuni, mbyll postimin e ti, presidenti Meta.